Tani miqtë mi është koha që të flasim për qytetin e Pejës, i cili njihet për bukuritë të të shumta natyrore, por edhe Peja nuk njihet vetëm për bukuritë e tij natyrore, definitivisht. Peja dallohet edhe për kulturën e saj të lashtë, një kulturë e cila fillon që nga koha romake, por që ne do të ndalemi në momentin e tanishëm, në momentin e tanishëm të kulturës në qytetin e Pejës. Për të folur për kulturën në Pejë, ne kemi të parin e kulturës në Pejë. Është me ne zotri Angel Berzefaj, të cilin e falenderoj shumë për praninë e tij sot me ne. Faleminderit shumë që jeni sot këtu. Faleminderit pses. Zotri Angel Bert, unë përmenda faktin që kultura e Pejës është shumë e lashtë, shkon qysh në kohën romake. Por ne do dalim të ndalemi në momentin e kulturës, në momentin e tanishëm të kulturës në Pejë. Po, e thatë dhe ju, e përmendet perandorinë romake, Peja është një qytet i lashtë, në për Pejë kanë kalu brigadat, ato batalionet e ushtrisë romake për të udhëtuar Kalindja, dhe ne kemi gërmallat e perandorisë romake, në Pejë njihet qyteti i vjetër i kohës romake si Perantum, kemi edhe organizata kulturore që mbajnë sot këtë emër, dhe prej atëherë gjithmonë, do më thëmë, Peja ka zhvillu kulturën. Pastaj duke i ofruar në mes jetës, ne kemi edhe objektet kulturore që datojnë prej shekullit 11-12, pastaj kohën e perandurimit Osman, do më thoni kemi gjamit, hamamet, shumë objektet tjera kulturore, kishat pastaj të cilat gjithësësi të regojnë kulturën e lashtë të Pejës. Në mesin e gjithë këtyre objekteve të vjetra që ju e po më përmend, mua për momentin po më kujtohet teatri i qytetit, një teatr me një historinë mbi 100 vjeçare, më pas po më kujtohen ato shoqëritë artistike, muzikore, mbrëmjet e të shtunës, mbrëmave që ishin nga ajo që kam lexuar së paku për Pejën, vërtet të bukura, por që do doja të ndalem tani tek teatri i qytetit. Si po funksionon, problemet me të cilat po ballafaqoheni, në përgjithësi puna si po shkon në teatr. E shumë mirë që filluam me njëherë me ato, me problemet të quaj, ose me çështjet që po na sjellin më së shumti vështirësi, është teatri. Tash pse është teatri, unë besoj që teatri po ballafaqohet me probleme financiare, shkaku i ligjit, edhe një ligj që është përgatit para 7-8 viteve, unë besoj me nxitim, me nguti, pa i menduar gjërat mirë. Në atë ko, teatri, si pas ligjit, kalon në, si me thonë, në pronësit të komunave, dhe komunat obligohen që të ndajnë mjetë financiare për ta zhvilluar veprimtarinë e teatrit. Dhe nuk e kanë menduar mirë që komunat nuk e kanë atë luks financiar që të ti përgjigjen gjitha kërkesat të teatrit. Dhe sot e kemi, do me thonë, gjitha, jo vetëm në Pejë, po në gjithë Kosovën e kemi teatrat të cilët nuk arrin të i përmbushin kërkesat që i ka teatri. Tashi me ligjë thuhet që duhet të jenë 10 aktorë, të cilët duhet të punësohen aty. Po aktorë tash nuk janë shërbys civil. Qka janë, po, qka, ata thuhet që ti marrin si shërbys civil, po ata nuk janë shërbys civil, ata janë performues. Kështu që tash po diskutohet se si të gjinët një model dhe të që veshët aktorve një titull dhe pastaj të futen në ato vijat buxhetore si performues zhvillues të kulturës. Për momentin nuk e kemi atë mundësi dhe nuk mund të thjesht komuna nuk ka mënyrë se si ti punësoj aktorët e teatrit. Ne që 4 vite po ecim përpara me një projekt, një vjeçar, domethënë çdo vit po rinovohet ai projekt dhe ai projekt parashë realizimin e 3 premierave dhe përsëritjen e 25 reprizave. Pastaj parashë edhe daljen në 7 komuna, do të thonë për secilin shfaqje, 7-3 do të thotë nisni dalje jashtë Pejës. Me mund po arrim të realizojmë të gjitha këto sepse nuk kërkohet mbështetje logjistike, pastaj për lëvizjen e këtyre shfaqjeve, po kërkohet mbështetje teknike. Por unë prap mund të them që teatri Pejës është në gjendje të mirë. Ne në vitin e kaluar i kemi realizuar 3 premiera, kemi pas 5 shfaqje nga jashtë, të thotë që kanë ardhur nga komuna tjera dhe nga Shqipëria, kurse ne kemi marrë pjesë ose kemi arrit me trupën tonë të shfaqim në teatri në 4 komuna të Kosovës me të 3 shfaqje. Do të thonë kemi qenë në Mitrovicë, kemi qenë në Gjakovë, kemi qenë në Ferizaj dhe kemi arrit që të jemi të pranishëm me trupën tonë kudo. Tash, problemi tjetër është edhe publiku. Në fakt, mua më duket që në për të gjitha teatrat që janë në për qytete më të vogla se krye qyteti, numri i atyre që shkojnë është i madh.
Po, tash, kur është premjera, në teatr nuk ka vend. Do të thonë, mbushet edhe kemi ka njerë dhe kokëqarje, sepse nuk mund t'i bëjmë vend të gjithë dhe s'ka për t'i akomoduar të gjithë. Por pasaj, kur kalon të kreprizat, edhe pasaj aty fillon edhe boshatisë të teatri, mungon publiku. Ne kemi ndërtu një strategji që në teatrët asjelim gjeneratën e re, dhe po bashkëpunojmë me shkollat e mesme kryesisht dhe me universitetin, dhe ideja është që të rinjt i ofrojmë të teatri, kemi kriju politika promovuse dhe kemi hapë dyert edhe pa pagesë për publikun që dëshiron të ndjek shfaqjet. A do thotë kjo që do duhet bëj pak është më shumë punë promocionale, në kuptimin që të promovohen më shumë këto shfaqje, reprizat e tyre, me që e tha që në premiera nuk është që edhe mjafton hapësira që e ka. Ne kemi analizuar se si funksionon për teatrë tjera në Evropë, edhe quhet në anglisht Client Relationship Management, është menaxhimi i relacionit me publikun. Edhe këtu duhet, unë besoj që se cili teatrë, duhet ta ketë spakut një person, ku ka mundësi më shumë, edhe një ekip, të cilët nuk bëjnë gjë tjetër, por nga mëngjesi në mbrëmje të ndërtojnë këtë marrëdhënie me publikun, dhe në vazhdimësi të mbajnë ata të informuar për çdo ndryshim. Publiku të mbahet të informuar edhe për provat kur i zhvillojnë aktorët, por edhe për jetën e aktorëve. Ne duhet i bëjmë ata aktorët në pej disi më të kërkuar dhe më të dëshiruar të publiku, në një mënyrë që pasaj kur ka ndonjë shfaqje, dikush vjen me pa shfaqen, po dikush vjen me pa dhe aktorin e vetë të preferuar, duhet gjejmë politika se si t'i sjellim të rinjt, sidomos po edhe të tjerët në teatr. Jemi në rrugë të mirë, ne kemi një vajzë e cila po bën një punë të mrekullueshme, por përshojim që ajo vajzë ka nevoj për ndim edhe nga dikush tjetër, ndoshta. E qartë, një interesim të madhë, edhe që më duke që ka japë shumë gjallëri qytetit të PES, jetës kulturore në PES, janë edhe aktivitetet në kinema që po ndodhin. Festivalet të cilat ko pasko realizohen me tekstëve që antë Anibar, një festival i cili ti kalu për masat e një festival i vendorë, dhe të dhe. Sakt, dhe të dhe jetën kulturore në PES kanë zhvillu festivalet, edhe kjo që e tha që Anibari dhe Kinemaja. Ta shi këtu po mundohem t'i shqilloj si dy gjënat të ndara. Kinemaja, ne Kinemaja ne gjetëm, do në thënë, një objekt, po i renovu, me disa investime, mendime në donatorëve të jashtëm, por pa ndo një koncept se si të funksionoj. Problemi ishte edhe rrëth pronsis. Ne kemi pasur edhe në studio. Po, ishte një problem shumë i madhë. Ne kemi ndërtu, kemi gjetë një gjutë përbashkët me agencionin Kosovar të pronës dhe jemi afer të zgjidhjes e përhershme të këti problemi. Dhe me qenë se komuna nuk ka fonde të mjaftushme, me qenë se komuna nuk ka njerëz ekspert të mjaftushme për me ngjall jetën e kinematografisë, atër ne kemi vlerësu si të rëndësishme që këtë fush të kulturës tja kalojmë dikuj që është ekspert. Dhe në këtë ras ne kemi ndjek gjitha procedurat që janë publike dhe me një konkurs kemi ftu gjitha organizatat kulturore të cila do të ruajnë thelbin e kinemazë, më thonë kinematografin, të aplikojnë dhe të marrin kinematografin për 30 vite dhe të zhvillojnë kinematografin. Të menagjojnë. Të menagjojnë me gjithë objektin, por edhe me programet. Dhe kemi pas sukses. Anibar ka qenë fitues dhe tani Anibar është i vendosur aty dhe misioni i Anibarit është që të zhvillojnë kinematografin. Ta e kanë festivalin Anibar, dhe më thonë festival i filmit animuar, dhe kanë arrit që të dëpërtojnë dhe tani Anibar është njëhet në tërkomtarisht, do të njëhet gjithë bota. Dhe gjithë vit zhvillohet një festival i mrekullushëm dhe bukra sa është që kanë fillu të t'i kyqin edhe fëmijet. Të shkë kemi edhe Anibar, si Anibar, po është Anibar Kids, dhe kanë edhe gjatë gjithë vitit organizojnë konferenca, tribuna, workshope, gjana që mas me ndodhaja vetëm në një muaj dhe pasaj pjesa tjetër e vit jetë e boshatisën. Po gjatë gjithë vitit ka aktivitete. Kurse sa i përket festivaleve, të them të drejten, ne i kemi në pej 8 festivalet të cilat e kanë pasur jetën kulturore në pej. Një për tyre është Anibar, që ndodhë me muaj në ngusht, por ne filloj me festivale në muaj në maj me festivalin e letërsis, takimet letrare Azim Shkreli. Unë besoj që këto takime letrare kanë marrë tashmë edhe këto një epitet si takimet më të mira të organizuar për letërsi në Kosovë,
në vitin e parë kemi nda qmimin Antonik Berishës, vitin e dytë Visaj Zhitit, pasaj ka qenë Ismail Kadare dhe ka qenë Altimari vitin e kaluar. Dhe si vjetë, si mas gjitha gjasave, do tjetë një albanolog nga Gjermania që do të fitoj këtë qmim, sepse ashtu janë të gjitha indikacione. Ky festival po arrin që të grumbulloj poet nga gjithë bota, dhe sidomos nga treva shqiptare. Po zhvillohen workshope, po zhvillohen orë letrare, po zhvillohet, po ndahen shpërblime, çmime, edhe për tritur, edhe për trinj, kështu që është një festival jashtëzakonisht i bukur. Një festival që unë mendoj që e ngrit edhe interesimin e trive për të lexuar, shkëtuar. Patjetër, që më herët folëm edhe për bibliotekat. Pastaj është festivali i kitarës. Është një festival që unë e kam shumë për zemër. Ndër më të veçantë do të thotë. Është një festival i veçantë, marrin pjesë kitaristë më të mirë të Evropës, bodhë të botës, janë realizuar 3 edicione, si vjetë është edicioni 4, dhe me të vërtet po arrin që ta bën pejen në atë që se cili peja në ka dëshiruar që peja të identifikohet si qytet i kitarës. Ne kemi gjdo vit aty e hatë musa që në nderon, do të thonë është pjesë e organizimit, në asjel ide për vojat e veta, vjen Petrit Qeku, dhe normal që është profesori sa qiu që e merë gjithë, profesori Gjevde që e merë gjithë përgjithsin. Është një festival shumë më rëndësi, është edhe festivali i lojrave tradicionale të rrugoves, ku me mira qytetarë edhe nga Kosova dhe nga venet e ndryshme të ku jetë në diaspora jonë. Një festival që më do tëja që po eruan trashëgimin kulturore të saj treve. Eruan dhe me të vërtet pëndodhë diqka shumë e bukur me ruajtën e trashëgimi shpirtrore. Pasaj është festivali i monodrames, do thëtë ku monoakt, me organizatën monoakt, do të të sjellim aktorë nga gjithë bota për dramë. Dhe ajo, spaku për një javë dhe ditë, teatri e gjadronë edhe teatrin edhe kryon një jetë shumë të rëndësishme. Është një festival tjetër i rëndësishëm që ka fillu si vjetër viti i tretë, janë ditët e Jusuf Grëvalës, ndonë me datën një dhe zasin tri ditë. Dhe është një festival që zhvillohen për aktivitete kulturore në kujtim të Jusuf Grëvalës, po jo vetëm, por në bashkëpunim me institucionet kulturore që i ka PEA. PEA ka shkollën e arteve, PEA ka shkollën e muzikës, PEA ka edhe universitetin e arteve, e fakultetin e arteve. Dhe ne në bashkëpunim me to shkolla, me nxënësit dhe me profesorët, për 3 ditë rresht organizojmë aktivitete kulturore, edhe e bukra e saj është që nga një herë po krijohet edhe një lloj konkurrence pozitive, ta quajmë, mes studentëve, mes shkollave, se cila po performon më mirë. Kështu që ka aktivitete dhe festivalet me të vërtet ja vlenë, sepse përveç se zhvillojnë kulturën, kanë edhe impakt ekonomik për qytetin, sepse gjitha ata njerëz që po vinë në PEI, ato po shpenzojnë në PEI, po akomodohen në PEI dhe pe plëcojnë njëra tjetër. Kanë shumë gjëra të bukra për të bërë në PEI. Do dojnë të mbesim edhe më tutje tek muzika, tek arti që zhvillohet në komunën e PEI. Përmenda më par grupet muzikore, e përmenda përparimin si njëra prej më të vjetrave. Në intereson të di për shoqërit kulturore artistike që veprojnë në PEI, janë disa tashmë janë vetëm si emrat të së kaluarës, por që janë disa të cilët janë goxha aktivë. Po, në shoqërit muzikore, e përmend dhe ju përparimi që është më vjetra, është një shoqëri kulturore cila vazhdon të funksionoj, të japë kontributin e saj në muzikë. Normal, jënë ditë të vështira, mendoj jo vetëm për përparimin, po për gjitha shoqërit kulturore në gjithë Kosovën, por ata vazhdojnë që të ruajnë këngën e vjetër qytetare, dhe të grumbullojnë rreth veti, tash kanë fillu që të grumbullojnë edhe gjeneratat e reja dhe të upërcjellin këtë. Sa po arrini ti përkrani këto shoqëri kulturore? Tashi, po, para se të flas për përkrajen, mësu me zborgje dhe shoqërive tjera, do të t'i përmeni ca emra, është Sofra Pejane, shoqëri për parimi, është ansambli folklorik autoton Rrugova, po ashtu shumë, do të thënë që festojnë 70 vjetorin e themelimit, është shoqëri Alit Kasapolli, edhe do t'i përmenë si shoqëri muzikore edhe oktetin, do të thënë, i kemi 4 kore në qytetin e Pejës, është kori si Parantum, që është Risha si Themelum,
është kori i grave, është okteti ku janë një kor më i vogël, nga fjala pe kuptojmë oktet, tet këngëtar. Pastaj është kori i shkollës së muzikës dhe është kori i universitetit, i fakultetit. Që do thotë janë një grup shoqërisë. Po, është një grup i madh i shoqërisë, të cilët e pasurojnë jetën muzikore në qytetin e Pejës. Tash i problemet sa i përkrajmë dhe sa janë mundësitë. Ne, ato të gjitha janë të vendosura, do më thonë hapsirat ku ato janë të vendosura, selit e tyre, i kanë në objekte publike të komunës dhe nuk janë të obliguar të paguin në asë një qera. Që besoj që është e madhe, në varë nga cili kanë vështrim e themi. Në qovë se ne e themi, si komunë, e themi që e përjunimojmë shumë, por atyre ndoshtë edhe ju duket pak. Mund të ketë edhe pak nëci. Kurse ne kemi një fond, si vjetë do tjetë 20.000 euro, fondi i subvencioneve për organizatat kulturore. Pasta ato ndimohen varsisht prej programit kulturor që e kanë gjatë vitit. Si pas regulores, për subvencione, ne jemi të obliguar që të bëjmë një thirrje publike, dhe pasaj shoqit kulturore janë të obliguar të sjellin programin e tyre vjetor. Dhe ne, Këshilli i Kulturës në Pej, duke i analizuar programet e tyre, atër ndan mjetet në varsi të volumit të programit, të numit të antarësis, edhe përfshirjes së femrës dhe rinis në programet e tyre. Sepse ne po mundohemi që gjatë kohës kër i mbështesim këto, në një mënyrë të nxisim që të involvojnë, të përfshin edhe rinin dhe femrat në aktivitetet kulturore. Kam aja që vërejet ashtë në shoqërit kulturore, muzikore që i kemi në Pej, dominon absolutisht prania mashkullore. Shien edhe në përprezentimet të ndryshme. Kështu që na ideja është, ne nuk mund të diktojmë ata se si të veprojmë, po ne vazhdimisht i këshillojmë që të nxitim që të përfshin edhe gjinin. Kurse, sa i përket tash i për flasim të muzika, është vlen shumë e përmendë edhe shkollën e baletit, të cilin u thejshë të Simdajqi, i cili punon me mbi 100 fëmi, dhe me të vërtet është duke në zbarë ftyrën, po në bënë shumë krenar me pjesëmarin e ti, ku të dënë për festivale që zhvillohen, gjdo herë këthejet me vendin e parë. Dhe me të vërtet në ka bo mundi si pe janë shumë krenar për sukses që po e arrinë. Në ta Simdajqi është një njëri shumë i përkushtu me zonjën e vetë, të cilët punojnë pa pushim për t'i ngritur profesionalisht të fëmi. Falem pakës për letërsi, do të thoja Kalimthi, me që përmendëm një festival të letërsis shumë të rëndësishëm, por që letërsia, më besoj që shkon më shumë për te një festivali. Më interesant të di, shkrimtar të ri, botus të ri, do doja me tek të veçantë flasim edhe për aktivitetet kulturore që ka të azëm në shkolla, jo vetëm në qendër të qytetit, por edhe në fshatrat, për e si që ndrojnë këto aktivitete, si është, si që ndrojnë kjo punë në fakt? Promotori i gjitha aktiviteteve letrare, ose të ledzimi letërsis në përgjithsi, është biblioteka Azem Shkreli. Do të thotë është me shumë sukses e ta rinë që spakut njëherë në muaj të kënë një takim letrar ose të hapin do një konkurs të vogël mes në zënzve se kush shkrua një esej më mirë ose kush e bën një poezimat bukur. Do të gjdo muaj, drejtë stafi i bibliotekës kujdesi që të ketë një aktivitet të tilë që për të nëzitë fëmi të kryojnë. Qa vrej unë aty në këto vite është që në qovë se paracitën 60 esej o për 60 poezi, me sigur të 55 femra. Në që shumë e më të që. Do në që dominojnë femrat në poezi, në letërsi, në shkrim e tjera. Edhe e kemi në muajnë qëshore, e shpallim që thmonë ledzusin më të mirë të komunës, edhe gjithë mon fitojnë kryesisht femrat. Në thënë që janë ledzuset më të përkushtuara në bibliotekë. Kje më ka të thonë femrat për janë, ja të zonë. Shumë ledzojnë. Një arë zakonisht shumë ledzojnë. Edhe ne kemi një sistem digital të instaluar në administratën e bibliotekës, që se cili që merë librën, registrohet edhe kure ka këthy edhe ne e shojnë se si edhe në qovë se administrata e registrohet aty nëse e ka lexuar apo nëse e ka lexuar vetëm një pjesë ose kuta di, marin edhe ato të dhëna edhe nga ato të dhëna pasaj gjitho vitë shpadat lexusi me i mirë edhe lexusi me i mirë si që thashtë edhe jerë dalin gjithmonë vajzat saj përket Peja ka shumë poet ka shumë shkrimtar, ka shumë njerës të lapsit. Por, unë këtu për e thome dhe publikisht, e dinë edhe vetë ata, qalojnë në organizim,
në mirë kuptim, nuk e di, kemi dy shoqata të poetëve të shkrimtarëve në PEJ, edhe besoj që po të kishin me qenë më shumë bashkëpunus, kishim arrit edhe komuna në këtë mes, kishim me pas më shumë suksese. Se si nga njerë kriota e ideja i kanë ato fushat, i kanë ato mendimet e veta, edhe ndoshta kështu duhet tjetë dhe letërsia, unë ndoshta nuk e kuptoj fort mirë. Në fakt, gjdo kund në bot ka mendime rrët një qështje caktuara, mendime që janë pro dhe mendime që janë kundër? Ka shumë krius, por nuk i shof që marrin shumë iniciativa. Në është qata e shkrimtarëve të PEJ-s që së fundmi kanë realizu një tubim letrar, një orë letrare për flaka janarit. Do të ketë sigurisht edhe në vazhdimësi, po unë mendoj që nga gjithë ai volumi i madh i shkrimtarëve, i krijuesve letrar, PEJ-a si PEJ kishte me prodhuar shumë më shumë. Unë për vete sa herë që kam qenë në PEJ, kam vritur një entuziast të madh të trive të PEJ-s, ndoshta për shkak se kanë më shumë nevojë për të pasur aktivitete kulturore, nuk e di, por sa herë që kam qenë, qoftë edhe në promovim të një libri, të një X autori, kam vritur një entuziast vërtet të madh të trive të PEJ-s për të organizuar, për qenë të gatshëm për të bërë diçka të mirë, diçka që është në nevojë të komunitetit. Shumë e vërtet, ta them të drejtën, Anibar është një festival kulturor i cili zhvillohet nga të rinjtë edhe ndihmohet nga vullnetar të rinjtë. Into the Park, që më herët nuk e përmenda e mbeta borç, është një festival i muzikës rock. Një festival i muzikës rock, cili neve dhe kemi pasur rasin me promovu që ishte prej më të veçantëve, do të thoj. Është shumë i veçantë, edhe e organizohet nga të rinjtë dhe numri i vullnetarëve të rinjtë që me shumë entuziazëm ndihmojnë atë festival është jashtëzakonisht i madh. Festivalin e gitarës që përmenda më herët, do thotë drejtori Gjevdet Saçi është ai personi truri i festivalit. Por ka një ushtri pas vete të rinjtë që me shumë kënaqësi vullnetarisht e përkrajnë festivalin. Pastaj e shohun edhe në teatr ku kemi premiera, shfaqje, ku ta dijune. Janë pikrisht të rinjtë të cilët i japin, do të thotë, maksimumin që të shfaqja ose ma e mbrojmë të delë sa ma e bukur. Edhe nëse i shohim trupin e aktorët për janë, trupin e teatrit të PEJ-s, që kemi një trup, jenë të gjithë janë të rinë. Me të vërtet është rinia e dënë shumë artin, e dënë shumë kulturën, po është edhe këtë jetë të përmendë, sepse kultura është shpërndarë në shumë fusha, në shumë disiplina, dhe atëherë edhe këta të rinjën të shpërndarë shumë, edhe nga njerë dhe duke cikur nuk vrejnë mjaftë. Ne edhe në këto ditë që po flasë tani, po gjirohet një film në qytetin e PEJ-s, filmi Zana, me regjitë Antoneta Kastratit edhe Casey Cooper Johnson. Është një film që ka pretendime dhe pritjes shumë të mëdha pasaj kur të përfundon filmi. Janë aktorët më të njohur në Kosovë që janë pjesë e këti filmi. Edhe mra që ta shof, ka shumë të rinjë të cilët dhe thët me shumë kurejshtje, me shumë pasion e ndjekin këtë film dhe qëndrojnë afer. Kështu që me të vërtet, rinia e dënë kulturën, ne jemi si vjetë, dhe të bashkëpunim me këto organizata kulturore, kemi në plan që të ndërtojmë strategjin 3 apo dhe në 5 veqare për zhvillimin e kulturës, sepse kjo mund të konsideroj një emet dheri sot që nuk e kemi një strategji për zhvillimin e kulturës. Ka që shumë aktivitete të fushave të ndryshme të kulturës, kërkojnë edhe përkraje materiale, sepse pa një përkraje të tilë është vështirë të realizohen. Në intereson të di për përkrajen, për mjetet që këtë vit ka Drejtoria për Kulturë, këto 4 vitet, do të thaja, ka Drejtoria për Kulturë që jo është dënë nga shteti si qëndroni, nëse do të bënim një krasi me ato të vitit kaluar. Tashi, asë njëherë nuk mjaftojnë, me të vërtet, shoqatat e kulturës ankohen në vazhdimësi, edhe dhe i diku me të drejt. Ne si PEJ si vjetë kemi, e thashtë dhe ma edhi, kemi nda 20.000 euro për mbështetjen e shoqatave kulturore. Por, tu une e kam një mesaj edhe për Ministrinë e Kulturës, sepse aty e para, ne shumë rralë drejtorët e kulturës nga komuna, shumë rralë takohen me ministrat. Pse ndonë e gjëjtë? Nuk e di. Dhe momenti i mungesis të këti komunikimit, ne nuk kemi edhe një sinkronizim të aktiviteteve kulturore. Edhe une ajo që kësha pas dëshirë është që
me qenë se Ministria do t'i i përkrasë çdo vit me subvencione shoqatat kulturore gjitha ndaj Kosovës, po ashtu edhe komuna i përkrasë projektet që janë nga komuna vetë, do të thonë shoqatat nga komuna vetë, unë mendoj që ne duhet të ulemi bashkarisht edhe sakt të dim cilat janë ato shoqatat, të cilat janë serioze, aktive dhe të dobishme. Po. Ti listoj. Sepse ju i njihni më mirë. Ne i njohim, ne në komunë i njohim shumë më mirë, pavarësisht se çfarë do të thotë dikush tjetër, ne i njohim, ne e dim cilat janë shoqatat më serioze, më cilësore, më të dobishme. Dhe ne ta shohim sa është çmimi i projektit dhe pastaj ti mbledhim forcat bashkë, edhe komuna, edhe ministria për secilin shoqat, për secilin projekt. Ne këtë nuk po arrim me bosta një herë, edhe çfarë po ndodh. Ne i financojmë shoqatat ashtu kokë në vetë, ministria kokë në vetë dhe gjithmonë shoqatat e kulturës në fund dalin të pakënaqshme sepse nuk ju ka mjaftuar mbështetja që ju kemi dhënë ose ku ta dione. Por ne me si komunë do të thotë do të kujdesemi që këto festivale që i përmenda më herët, si vjet, po, do t'i mbështesim, i kemi prioritet, pa përjashtu edhe në qofë se ka ndonjë ide të re kreative që mund të vijë gjatë vitit, dhe do t'i përkrojmë. Besoj që këto mjetë 20.000 euro, do të arrim, me këto mjetë do të arrim t'i mbullojmë tashi në qofë se nisimi nga ngel, mjaftushëm, mirë, shumë, mirë, shkëllqyshëm, unë them dhe i të mirë, mirë, kemi përdor një strategji selektimi dhe prioritizimi në projekteve. Distribuim selektiv. Do të selektohen cilat janë projektet, pasaj do t'i ndajmë në prioritet cila do të meritojnë ma shumë, cila ma pak mbështetje, por besoj që do t'i mbuloj mirë. E filluam bisedën me historinë e vjetër të qytetit të PES, do doja të flasim pak edhe për këtë që na kemi nga historia më e re, për të mos themi për më tren, të flasim pak edhe për muzet, të flasim për monumentet e shumë të historike që ka qyteti PES, po e përmendit azë mullirin e Haqizekës, më pas lapidarët e dëshmorve, muzeun e qytetit, si që ndrojnë punët? Muzeu, të themi e ka marrë vetën. E keni njëri prej muzeve më të bukur? Është një muzej vogël, po shumë i bukur, dhe është një staf që po kujdeset që do thotë muzeu të duket sa më mirë për vizitorët, dhe po kujdeset shumë mirë që për vizitorët jeti hapur gjithë një. Kemi fillu të aplikojmë një orar që muzeu të shtunëve të mbetet i hapur, por të hënën të pushoj, sepse njerëzit mund të lëvizin të shtunën. Shtu vepruat në fakt ku dana e Evropë. Sepse njerëzit kanë kohë në një ditë vikendi më shumë të vizitojnë një muzej se sa ditëve të punës. Edhe tash muzeu është pavarësu si institucion i pavarur kulturor, si pas ligjit, dhe tani kanë arritur që të aplikojnë në përfonde, në ministri dhe në organizatat e tjera, dhe kanë fituar fonde, dhe ka qenë fonde për restaurimin dhe mirëmbajtjen e relikteve të cilat ndodhen në muze. Dhe një prej projekte tjetër ka qenë promovimi i vlerave kulturore, jo vetëm të PES, po edhe të rajonit të Dugagjinit, dhe drejtoresha e muzeut ka arrit që të kryoj disa grupet të rinjve, dhe të bëj një gjiro në për muze të rajonit të PES, që të njihen me muze. Po të njëjtën gjë ka kërkuar pasaj nga ato muze që t'i sjellin nxënësit dhe fëmijët atyre komunave ta vizitojnë muzeun e PES. Kemi dikun afër 1800 vizitor gjatë vitit që vizitojnë muzeun dhe besojmë që është numër shumë i vogël në qovë se këshim e krasu me muzet e botës, po prapë është një diçka që numrat që në rritje nga që ka qenë kuama për para. Promovimit, do të ja unë e them ato që të mbihëllim dashurim për të kaluarën tonë, për kulturën tonë, qysh në shkollën filore, pse jo edhe para se të shkollën në shkollën. Me generatat e reja duhet punojmë shumë, sepse ata duhet të mësojnë ku është dera muzeut, duhet aty të vinde edhe të mësojnë në muze të kaluarën e këti vendi. Dhe është një diçka për muzeun, ne kemi pas një kontakt me organizatën turke TIKA, sepse muzeu ka nevoj për një restaurim total, një mirë mbajtje generale, dhe kemi pas takime me organizatën turke TIKA, të cilët kanë dërguar ekspertët e tyre dhe kanë bërë matjet dhe incizimet e muzeut, dhe po presim që për ndonjë me përgjigje pozitive që gjatë të viti të bëjnë një restaurim total të muzeut në ato pikat që janë më të nevojshme. E përmendet nevojnë për një restaurim të muzeut, që është në fakt spaku atë sa mua më karatë të jem në teren, që pëthuaj se se cili muzej në qytetin të ona ka nevoj për një ndërhyrje të tilë.
për një ndërhyrje për të ruajtur së paku pamjen që kanë pasur dikur monumentet e ndryshme historike, po besoj që kanë nevojë edhe monumentet në Pej. Janë një varg monumentesh e përmenda njërin prej tyre mullirin e Agjizekës, të cilët po besoj që do duhej të kushtohej pakës më shumë rëndësi në ruajtjen e tyre, sepse e dihet diçka që koha e shkatron është pothuajse e pamundur të kthehet. Mulliri i Agjizekës në Pej është një kompleks. Po. Do thotë është mulliri edhe është hambari. Po. Ne me ndimin e Bashkisë Komisionit Evropian, por edhe me participim nga komuna, i kemi restauruar edhe mullirin edhe hambarin. Problemi gjithmonë është tash të mirë mbajtja dhe menaxhimi me to. Për momentin ato janë në gjendje shumë të mirë, por kemi fillu të aplikojmë një politik të mirë mbajtjes duke edhe në shfrytëzim tek një pal tjetër. Në mullir të Agjizekës është vendosur një organizatë quhet ERA, të cilët si misione kanë mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore dhe promovimin e saj, dhe janë të vendosur aty. Tash ne i kemi liruar nga pagesa për shfrytëzimin e atij objekti që janë të vendosur, por me kusht që ata të kujdesen për mirëmbajtjen e saj dhe për pritjen dhe për cilësinë e vizitorëve. Do thotë, kur vizitorët duan ta vizitojnë, ata duhet të kujdesen që të tregojnë rëndësinë e atij mulliri. E njëjta gjë është tash me hambar, por në hambar është vendosur një organizatë tjetër për promovimin e kulturës të rrafshit të Dugagjinit. Dhe aty po realizohet, po zhvillohet një projekt, do të thotë përgatitja ose trajnimi i gjeneratorëve të reja për zejet e Pejës. Edhe janë kriju disa kënde aty në hambar, ku ko pas kohë, mjeshtër të ndryshmë, mjeshtër qeleshëpunus, argjentar, e të tjerë, Pucëtar, zejt që i kemi në Saracin, zejt që i kemi në Pej, ata mjeshtrit i presin në këtë hambarin e mullirit e Agjizekës, i presin grupet e ndryshmet të rinjve dhe ju përcjellin zanatin, të thënë, jo japin atë zanatin. Po, por edhe ruhet. Po, të thënë, edhe po ruhet, edhe është në funksion, edhe po mundohemi që në këtë njërë të përcjellim trashëgimin ose traditën tonë të zanateve të gjeneratët e reja. Që që është, jemi të kujdeshëm që t'i ruim, por e di që mund të bëhet edhe më shumë. E qartë. Përmenda një temë që mua në fakt më duket shumë aktuale ku do në Kosovë. Lapidar të shumë, përmendore të shumë, të cilat janë të ndërtuara në pëthuaj se gjdo vend që kemi, në qofte dhe në fshatra, në qytete. Por që kur është puna të kujdesi, të këmirëmbajtja e tyre, po të shohësh, ma dje dhe përmendore figura nga më të rëndësishmet, prej atyre kyqe të historisë tonë, nuk është që trajtojnë në mënyrë ndryshme, nuk kanë pamjen që kanë pasur në fillim, lë shumë pak për dëshiruar hapësira rreth tyre. Është vërtet një temë që po besoj që është aktuale edhe në Pej. Këtu është një defekt që sipas meje, dhe besoj që kjo do të jetë, është sepse mungojnë rregulloret komunale, të cilat e caktojnë, e definojnë, do thotë pronësin, përgjegjësin, përfitimet, qëka do që të ndodhë rrëth atyre monumenteve. Tashi, aty shpesh disa monumente jënë ndërtuar dhe me iniciativa private, ndosha dhe në tokë private. Po flasim si do mos në përfshatra. Kurse këto në qytete jënë kryesisht në vende publike, edhe shpesh jënë të vendosërë me iniciativa të qytetarve, ose edhe me iniciativa të komunës. Edhe këtu tashi nuk jënë të definu me qartë përgjithsit. Edhe komuna, thot, ne në përmjetë kompanisë publike ambienti, i mirëmbajmë të gjitha ato monumentet e cilat i ka ndërtu komuna dhe ndodhën në vende publike. Dhe kompania publike ambienti regullisht i pastron edhe ato si monumente, por edhe mjedisin për rrëth. Hapsiren për rrëth. Po, edhe hapsiren për rrëth. Kurse ka shumë monumente që ndodhën gjithandej në për komun, të them të drejten, ato, po thuja, mirë mbahen, thuja vetëm në përvjetorët të tyre. E kështu që kjo është një alarm që në të ardhmen duhet të ndërtohet një strategji se si të mirëmbahet çdo objekt dhe duhet të gjitha palët e përfshira në rreth këtyre monumenteve duhet të ulen dhe të hartojnë bashkarisht një rregullore të tillë dhe pastaj ajo rregullore duhet të zbatohet. Normal që çdo rregullore pastaj ka edhe implikime financiare, sepse duhet të ndahet një buxhet në mënyrë që të realizohet me përpikmëri ai projekt, domethënë mirëmbajtja e tyre.
është deri diku mund ta them që mirë mbahen këto monumente, por gjithsesi nuk mund të themi që është mënyra më ideale. Zotri Engelbert, ne e fillum me historinë më të vjetër të PE-s, e po e përfundoj me historinë më të re. Unë do doja t'ju falenderoj shumë për gatishmërinë tuaj që gjithmonë t'jeni prezent në emisionet, në intervistat që neve ju kërkojmë si televizion. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit, i mbetëm bosh vetëm edhe Galerisë Artëve, e cila është po ashtu një institucion kulturor, e ka pasur jetën kulturore shumë në PE. Ka, do më thënë, gjatë vitit hapen minimum 6 ekspozita, 7 ekspozita të artistëve tashmë edhe ndërkombëtar, të cilat mbesin të hapura nga 1 muaj e gjysë edhe 2 muaj, varësisht prej projekti që kanë, dhe aja galeri me të vërtet e ka zbukuru atë pjesë të qytetit ku ndodhët galeria, sepse me ato punime artistike të artistëve pjep hi e shivatit. Sa po ka prezentimet të artistëve, do të ja jo vetëm të PE-s, pëse jo dhe atyre të teritoreve tjera, të vendeve tjera, të Kosovës, botës? Ne kemi hapë vitin e kalum në 3 ekspozita ndërkomtare dhe 5 ekspozita vendore. Dhe ju kemi hynë haktyre vendore, sepse dash që periudën ekspozitës të shkurtojmë. Sepse si cili artist ka dëshirë që ekspozita të gjas spakut 1 muaj, ose dhe 1 muaj e gjysë ku të dijune, por me që këto u dhamë prioritet të ekspozitave ndërkomtare, në mbeti shumë pak kohë më shkurt për ekspozitat vendore, por gjithësi gjithjën do të knaqën, edhe si vjetë agenda ekspozitave në galeri është e mbushur, dhe më thonë në qovë se dikush vjen dhe bëkërkes për ndonjë ekspozit, në ndështë të duhet ashtim për vitin e ashtë. Të falim diri shumë për gjitha këto informacione që në e solë sërë. Falim diri për juve, e ure gjithat mirë. Shumë falim diri.